Ngjarja përgjithësi ka qenë më tepër se një javë që jemi mundur që ti bindi dhe ti ulim ato prindit, babalarët dhe qunat, që ti gjojmë kompromisin dhe gjuhën se për çfarë shkaku ne kanë kalu vajzën e vajt në depresion, edhe për çfarë ka kërstuar ai Shira, një djalë Benado Shira, Benado nuk jamoj me emrin, e ka kërstuar vajzën në atë lloj, si vajzën e ka kalu në depresion dhe vajza ka shkuar në spital në gjenje kome. 33 ka shku e ka, një moment që ka shku në spital në gjenje kome. Shkoni me rrezonat dhe ke spitali, vajza nuk ka tregu, ishte me rrume dhe nuk tregote në shtëpi. Fare se kush i bën presion vajzës. Po bëj presion me rrjetet sociale? I bëj presion me rrjetet sociale. I bëj presion, ai Shira i bëj presion me rrjetet sociale. Po Asula. Asula nuk i ka bën presion, Asula kishte thjesht mesazhet dhe kishte kërku që të bëj lidhje prap. Jo nga tru, ai ka shumë faj e Jasula, ka shumë faj, por krestimin që i ka bën me jetë vajzës, se do të shkatroj jetën, do të bëj nga më të ndryshmet, duke i kërku foto, se po të punë filan foto, që i ka pasmur adresën e telefonit, dhe ka krestun vajzën atë, dhe që vajzën ka kalu në depresion. Ju shkut për një marveshje? Kam shku për një marveshje. Ka arë djali Shirës, ka morë kontakt me mu, me vllajin para, me babin e Sarës. I thash mos veproj si gjon, se do vit ata krijuan djalin, sa ime u djali ri dhe mos mos bëjmë veprim ditu, se do t'ja gjojmë gjon sa punë, se janë fëmijë, janë moshë adoleshente dhe mund të ketë gabuar, por do ta zgjidhim këtë problem. Në momentin që djali Shirës ka ardhur nga Durrësi, në orën vonë të darkës, ka taku vllajin tim, Fiqeriu, babin e Sarës, dhe më ka marrë babi Sarës në telefon, Fatmir, hajde afro se ki djali erdhi, çka ke për të thënë. Në momentin që kom shku i kom dhënë dorën djalit, i kom thënë si e ke emrin, më tha emri, por nuk jam me emrin, ve me emrin më shiro. Tha të lutem, mos u frikso, mos ki frik for as për i gjon, jam Fatmir Mjeshtri, jam të njoh më tha. A ka mundësi, tha, ta mbush dhe babin ton telefon, tha se të afrohet dhe babin se kemi diçka për sqaru. Qoftë tha, hajde shkojmë ke shtëpia jote, qoftë shkojmë ke shtëpia ime, nuk ka problem, mos ki frik, tha se kemi diçka për sqaru. Me lidhje me Sarën, me gocën e Fiqeriut, se kemi të dhënat që ti e ke kërstuar gocën në maksimum. E njof Sarën, po tha e njof. Çfarë lidhje ke me Sarën? Unë tha, Sara tha më ka bërë një ftesë në telefon, në Facebook, dhe unë e kam pranuar. Masi kemi ne duke shkruajtur me një tjetër tha në Facebook, tha Sara tha më ka kërku diçka tjetër. Çat kërkoi Sara i thash, ma thuaj të vërtetën. Sara tha unë nuk mund të shoh mos i shok, po unë duhet pa në ryshe, se je një djalë bukurosh. Shumë bukur tash, nuk pas ka ofendu. Sara s'te ka ofendu, Sara t'ka thonë t'ka lavdru dhe t'ka pëlqie si djalë. Qarë përgjigje i ktheve Sara s'ti? Tha, edhe unë kisha të pëlqimet me jetë, tha për to. Po adresën, tha, si e mure, tha ma ka thonë vetë. Ma ka thonë vetë adresën, i kse bluku adresën, edhe i ka shkaku kretë fotot nga adresa. Dhe si i ka shkaku fotot nga adresa, i ka thonë tani, unë po nuk bon ato që të them unë, du të më qesh fotën unë to. Do të mi qesh nga gjitha forma, po nuk bën ato që them unë do të të hap fotot në rrjetet sociale edhe ty si femë kom të shkatrroj jetën. Goca nga momenti ajo në frikë ja ka mbyll telefonin. Edhe i ka marrë motrën e madhe, Sarën. I ka thënë Norën, i ka thënë thyj Norën, oj Norë, thyj Sarës, që jam ai djali i Shirës. Po ti se ti nuk do të veprosh, ashtu siç të them unë do ta shkatrroj motrën, do ta çojmë në gjendje, do ta çojmë në gjendje që unë kom të prish jetën fare asaj. Goca ju ka shpreh. I ka thënë mos, se jë do bo shumë gabime, e njëfë ku jashtë, po e njëfë mirë. E ka emë një babi Sarës Fiqeri, Gjagjallar Fatmirë, Besnikun, në njështë të gjithë që unës, ishte rritë të nglosë. Dhe, onë shtë fikë kjo punë, ka morë motrë në telefon, dhe i ka thënë që, qa ke bonë, që e ku ja ka thënë adresën një në gjithë, se thashë, një këtu i të më ka morë, gotë nga depresioni, ka qenë në shkollë mes, me nglos, ka hik nga shkolla, edhe ka shpi, në momentin që ka arë në shpi, tu, në katë dy shpis, gotë ka ra pandjenja, nga tristinja që ka pas, gota ka rapan gjenja, edhe e kemi mur, ka rap me urgjens, më klos, e kemi majt një orë e gjithë dy orë në klos, o majt dhe një orë e gjithë dy orë, atëherë o përmen gota duke bo së rume gjilbona, nga kjo kërstim që i kështë e bo këtë djali. Në fund, zbulimi që ju ka bon, i qo një mesaj anonim, që një vlajtim Marian Mjeshti që jeton në Angli, ka shku në Angli, jeton atje, një me adres falso, dhe i thot që Sara o lidh me qunin e Egil Alçulës, kujdes se unë të kam si vla,
se po ju marrojnë se mu vje keq për ty e për Radin e Besnikut. Edhe nuk i ka dhënë adresë se kush jam e si jam. I ka shkruajtur ditë tre herë prapë çuni vllajt, thasëm kthe përgjigje. Nga Anglia. Nga Anglia. Ja ka thënë nga Anglia, po ja ka thënë atë në Angli. Ja ka thënë atë në Angli. Edhe nga Anglia, Marioni ja ka dërguar babait Sarës. Ore keni kujdes tani se po vje keq. Më ka një mesazh pa adresë, por faktohet që filan person ka lidhje me gocën tonë. Shife mirë mos të thon fëmijë ose kalamo mos gabo. Fatmir, çfarë ndodhi dje në momentin e ballafaqimit? Në momentin çfarë ishte, çfarë nxiti vllain tuaj të përdorte armë? Në momentin e ballafaqimit, di natë para, un kam taku babin aty Shirës? Shirës. Edhe djalin, edhe ja ka shpjeguar djali babës gjitha mobetet dhe prezencën time dhe vllajt tim Figjeriut. Edhe i kemi kërkuar që çfarë borxhet kemi që të bësh gocën me këtë lloj. Unë e kom bën fakë punë. Po mirë me qërë si e bo, a e bune se e do gocën, a e bune për t'i shkatru jetën gocës, apo e bune se ta do shqefi me e bune, se kjo një shkak e ka që ta bosh një fëmijë matë loj, një moshë e dëleshen të 16 vjeç, ta bosh mi këtë loj, ajo është jashtë gjithë logikës. I ku më dhanë kojë, sa, shtani i kini një kojë, se i thoshe të vërtetat lasë që më thot e vlajë. Vla nuk ta bëj halave dhe pikën e ujë që kemi bi bashkë, po tjese, nuk të tush të fjalë, ke prindit, që u fut që unë që më tje prani vlaj, vetëm që unë të zbutët më abeti. Shushe sherrin. Po të ullë që sherrin, të ullë që temprin. Se ishte më një revurtu në vlaj, se vlaj e kiste fmi. Edhe unë ato, më abeti që i poshe me printë të tyne, edhe vlaj që a transportosha, që janë punë në përmare, mos të në ditë të tyte. Po për i thosha në vlajt më atë Besnikut. Tu këtu o puna, duhet më ullë, duhet më regullu, se mos të shkej punë për keq. I thash, merë që unë tani. Vlaj më ka thonë, që o ta mori për nusën, nga që e ka dashë shumë dhe këbo, o ta mori të bojë nusën. Lajmi më i shpejt në celularin tëmë.